Debat Center në bashkëpunim me organizatën një qeveritare vullnetarët e qytetit në Gjilan bajtën debatin me të rinë Gjilanas në kuadër të serive të projektit Real Talk with Youth. Në takim me të rinë, morën pjesë edhe në kryetaria e komunës Leonora Morina Bunjaku, kryesuesi i kuvendit komunal Aljani Sadiku e drejtori kulturës, rinis dhe sportit në Gjilan Kushtrim Zeqiri. Në takimin që mbajt në salën e kuvendit u diskutua për pjesëmarrjen aktive të të rinjëve në vendimarrje në nivelin lokal, sfida që ata hasin dhe përkraja institucionale për të rinjt. Në këtë rast, sipas Burbuçe Kastratit nga Debat Center synohet avancimi i praktikave në pjesëmarrje dhe nxitje të ideve kreative e iniciativave tek të rinjt. Në kuadër të projektit, neve kemi mendu që me bo në cilën prej komun bisedime me të rinjt dhe me përfaqësues zyrtarë të komunës për me pa një lloj pse ofër me sfidat e trive edhe krejt po ashtu në lloj si komuna, po shë të nxjerrin e trive në komunat përkatëse edhe një ashtu planin e tyre konkret për përfshirjen e trive në vendimarrje. Ndërka që mbështetje dhe rini aktive kërkoj edhe sugjeroj edhe nën kryetarja e komunës Leonora Morina Bunjaku. Ju jeni të vendeshëm që pjesa më e ndritshme e shoqërisë jeni ju, do thot jeni ju e tashmja dhe ardhmja e vendit. Në qeverisin komunale, bashkë me kryetarin Zotri Alban Hyseni dhe me të gjithë drejtorët, përgjegjësit kompetent për ndërtimin dhe zhvillimin e komunës, jemi seriozisht interesuar të bëjmë më të mirën për pjesën më të ndryshme të shoqërisë për rini. Kurse kryesuesi i kuvendit komunal Aljani Sadiku theksoi faktin se vetë ai si personalitet tashmë politik vjen nga aktivitetet në shoqërinë civile, për çka theksoi se komuna po e përkra rinin dhe do ta bëjnë atë edhe në të ardhmen. Unë mendoj që në planin e komunës, në strategjin për aktivitetet rinore, duhet të përfshihen sa më shumë organizata në ditët kalendarike ku mund të bëjnë aktivitetet të veçanta. Një gjithë që është shumë pozitive tash për trive, që ka vetë iniciativë dhe përdin, ndashtë edhe më mirë se na me i paracit kërkesat të drejtë për drejta. Besoj që zyrja kryetarit kuvendit do t'jetë në dispozicion me prit kërkesat e juve, që gjithë gjithë që bëhet rrëtë komunitetit, rrëtë shesnisë, rrëtë të rive, dhe në ti në rezultatet cilat të të kontribojnë shëshërisë në përgjësi. Sadiku njoftoi se tani etutje Komuna e Gjilanit ka ndar 150.000 euro për bursa për studentët e daluar, 10.000 euro për libra të reja në bibliotek dhe nga 80.000 euro të planifikuara për subvencionim të projekteve të rinis, është rritur shuma në 120.000 euro. E bashkëpunim dhe aktivitete rinore e vullnetare, sugjeroi edhe drejtori i DKRS-s në Gjilan Kushtrim Zeqiri. Strategia komunale për të rinjt do të hartohet në momentin kur Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport do të merë atë ligjin për rinjt që është të punuar të. Pra dhe në bazë të një konceptit në nivel qendror që do të hartohet, edhe ne do të hartojmë strategjin për rinjt në komunën tonë, do të në Gjilan. Pra kjo strategji do të hartohet në nivel qendror mes Ministrisë për Kulturë, Rini dhe Sport ose BES, OJC nacionale dhe me gjithë përfshirje të grupeve OJC-ve në komunën tonë sa po të miratohet ligji për rini. Do thotë, edhe ju mundeni me u interesu, shembull te shtëpia rinis është një zyrtar në Genci, shembull. Mundi me shku te Genci dhe ju me i dhoni inputat e juve për me hartu strategjinë në nivel qendror. Do të thonë, mundeni me i dhoni ide që Genci mandej me i përcjell në nivel qendror. E nxënësit dhe studentët pjesëmarrës patën edhe fjallën e tyre në hapësirën për diskutime dhe pyetje, ndërsa nga ta pat edhe kërkesa e ide konkrete. Të rinë Gjilanas u shprehen se aktivitetet e tyre shpeshherë janë të kufizuara edhe për shkak të mjeteve financiare, të cilat komuna jo gjithherë ka kapacitet të realizojë të gjitha.